Nisem i të dashur, jemi në këtyre sërish bashkë pas një bloku publicitar. Ju mund të na gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, në faqen tonë në Facebook, në Instagram dhe Twitter, me vetëm një emër Prive Klan Kosova. E tani, cila bukuroshi shqiptare po vazhdon të mendoj për Ledri Vulën, cila këngëtare shqiptare dha intervistë për një televizion spanjoll, dhe cili aktor shqiptar po bën klane në Serbi. Të gjitha këto i kuptojmë në rubrikën tonë e vërtet e pavërtet. Angela Martini përsërin mendime për Ledrin. Kjo është plotësisht e vërtetë. Bukurosha shqiptare, edhe pse konfirmoi lidhjen e saj me biznesmenin turk, si duket mendet i ka tek Ledri. A thua vallë pse? Projektin Një Gotë Për Ty u përfol shumë gjithandej. E ajo, pa hezitim ka hedhur disa nga vargjit e këngës në rrjetin social Twitter. Ndoshta vetëm i ka pëlqyer teksti. Përderisa në anën tjetër, kjo këngë ka arritur të grumbullojë mbi 930.000 klikime në kanalin YouTube deri më tani. Gëzuar. Aktori Ilir Tafa po akuzohet për kljane në serialet Malazeze? Kjo nuk është as pak e vërtet. Për kundrazi, aktori nga Kosova se cilin ditë më shumë po krijon famë në shtetin sërb falës. Për publikun e Maltezi është bërë një orë në bazë të rolit të mentor në serialin e shumë shikuar Lutz Zbunjen Normalan. I trend, i habitur, normal. Por në vendin e tij në Kosovë, Ilir Tafa përveç se është i njohur si aktor është edhe profesor. Në një intervistë për një gazetë malazeze, Tafa tregon për përvojën jashtë vendit të vet në serialin LZN. Ku mes tjera shtot se ka pranuar rolin në vend të huaj. Nuk e kishte ditur që është një projekt kaq i suksesshëm, po e kishte ditur që në këtë seri luajnë aktorët më të famshëm. Ka qenë një përvojë mirë për të. Të vërtetën e kuptoj. Vezhe nuk do ndryshoj. Zamfina Ismaili intervistohet nga kanali 21 në El Salvador. Kjo është plotësisht e vërtet. Këngëtarja Ismaili ka zgjuar interesim për mediat e El Salvadorit. Ajo është pyetur për karrierën e saj dhe ka realizuar një intervistë përmes Skype-it. Mes tjera është përgjithë dhe saja kanë qenë në gjuhën spanjole, si që mund vërejet edhe në intervist. Prive! Pas pak, cilat janë të fshetat e yjeve? Bleona Qereti sqaron zhveshin në AMA.